Autoritetet në Kosovë gjatë ditëve të fundit ka nisur që të testojnë infrastrukturën bajtëse të urës së Ibrit, e cila është bllokuar që pas vitit 1999 dhe ndan Mitrovicën e Jugut të banuar me shumicë shqiptare, me Mitrovicën e Veriut të banuar me shumicë serbe. Bashkimi Evropian dhe faktori ndërkombëtar kërkon që të ketë dialog për këtë çështje. Albin Kurti insiston që të hapet, Aleksandar Vučić nga Serbia do që ajo të mos hapet, teksa të gjitha detajet kanë kënaqësinë që në një komunikim të drejtë për drejtë ti diskutojnë në një intervistë me ish zëvendës kryeministrin e Kosovës dhe me ish krye negociatorën për çështjen e dialogut Kosovë-Serbi me zonjën Edita Tahiri. Zonja Tahiri, mirëmbrëma, është kënaqësi që po flasim së bashku. Përshëndetje nga Prishtina. Faleminderit që na bashkoheni dhe që do të kemi mundësi të diskutojmë së bashku. Ndoshta do ta kthejmë pak kohën pas që të fusim edhe të lishikuesit në kontekstin e gjithë gjë, sepse u bllokua ura Ibrit në vitin 1999, pati tentativa më pas disa marrëveshje për hapjen e saj, është hapur vetëm për këmbësorët dhe jo për automjetet siç pretendon të bëjë tani qeveria e Kosovës. Mund të them që nga qlirimi i Kosovës, pra derisa e tërë Kosova u qlirua dhe forcat e NATO-s u vendosën në gjithë teritori, pri atëherë ka filluar problemi Veriut, sepse në atë kohë u vendos një forcë franceze e NATO-s, pra po flasim për kohërin, që nuk ishte efikase, po në fakt esenca e këti problemi është që Serbia, edhe pse e humbi pra luftën me Kosovën, Kosova u qliru dhe u pavarësu, Serbia kur nuk u pajtua që heqdor nga andra për veriun e Kosovës, pra edhe kjo urë që sot është politike dhe pahapur është pjesë e iluzioneve të Serbisë, pra që mundësisht të mbaj kontrolin veri, ka pasë edhe strukturat paralele, si që dini, prandaj edhe me bëm 7 vjetë dialog në Bruxelles, ku isha une krye negociatore, dhe ne arritëm, pra të shuajmë gjitha struktura, shtrim sovranitetin, dhe vendosëm institucionet shtetërore në veri, integruam sërbët e veri, pra dhe edhe kufiri, midis Kosovës dhe veri, e vendosa unë me marveshje në IBM-it e të tjera. Mirë po, ja që erdi një qeveri e Kosovës, e pa aftë në dialog, jo vetëm që dështoj në marveshje në parë me Serbin, që e patën pra në shkurt të këtë vitit, por praktikisht ka sillë punën që me një lloj populizmi, pra po prek, disa tema të vogla që nuk janë zgjidhur nga koha jonë. Unë nuk them që hapja urës është gjë e vogël, po hapja e urës ndodh kur pra rrethanat politike do të jenë në atë nivel. Për shembull, themi, po e them se kam thënë këto ditë, po e them direkt. Po fakti që serbët e Kosovës braktisën institucionet me direktivat e Vučićit, po edhe me gabimin e Kurtit i cili dështoi në bërjen e zgjedhjeve në veri, pra me ato problemet e mos koordinimit me Amerikanët, pra sot praktikisht serbët nuk janë në institucione, ura hapët, po për ta hapur urën natyrisht që duhet edhe serbët e veriut, pra edhe shqiptarët që janë në veri, të kenë dëshirë dhe të qetë të qarkullojnë e mos flasin të automjetet. Pra në këto tensione askush nuk dëshiron të kalojnë në urë. Me fjalë tjera, kemi të bëjmë me Kurtin i cili, me qenë se po hynëm tani ma në fazën e zgjedhjeve, dhe ai po e përfundon mandatin pas një suksesë në dialog, madje veriun e kalan pas sovranit, e kam bushur me ushtarët kufurit. Pra, këto dështime tani po provën me imbulu, për shembul edhe diçka duat. Po, sigurisht, po. I bëri do të testime teknike, gjoja është ura mirë, apo jo. Po në kohën time, kur isha në dialog, jo vetëm që ura është restar uruar, e tërë
është bërë me ekipet e bashkimit evropian dhe me paratë e bashkimit evropian. Pra, unë jam vetë inxhinier, jo e ndërtimtarisë, po inxhinier elektronikës, një urë 6 vjetë, nuk lëshon kollaj, pra 6 vjetë para është bërë restaurimi. Këto janë paradat apo propagandat e Kurtit për të rritur, themi pak, këto emocionet e militantave dvet që ta përgadis pra elektoratin për votimet e shkurt. Zoja Tahiri, çfar mund të shkaktoj hapja e urës së Ibrit në një mjedis të tensionuar politik për këtë çështje, jo vetëm midis Kosovës dhe Serbisë, por edhe midis Kosovës dhe faktorit ndërkombëtar? Në fakt, nuk kemi të bëjmë për hapjen e urës. Kjo është propaganda e Kurtit. Kemi të bëjmë me mos hapjen e urës. Pra edhe kretë lajmet edhe na gjithë flasime, se ma letë është të themi po hapet apo hapja urës. Po nëse ka qenë aq letë, pra pse ura nuk u hap prej 99-ës? Po. Pra kemi të bëjmë me mos hapjen. Po Kurti është mjeshtëri retorikës populiste dhe fjallën hapje e kryon atë efektin psikologjik gjoja po hapet. Pra, mund them që kemi të bëjmë me mos hapjen e urës e që është ndërlidhur me zbatimin e marveshjeve të arritura në Bruxell, e si që dim të gjithë bes që edhe pse u arrit marveshja e ajo bazike edhe ajo zbatuse, nuk kemi asë një zbatim. Pra me zero zbatim të marveshjeve që kryojnë klimën politike për urën, Kurti pra në atë mos zbatim kërkon tani të bëj teatr politik, edhe sa për të kryuar tema, sepse është bërë teme madhe, kryesore, edhe funde asë kemi edhe tema tjera, se gjithat i kam zgjidhun dhe qeveria jo në atë kohë. E pra kjo është çështja. E qartë. Ai do të vazhdojnë ta shfrytëzon këtë natyrisht populizëm, sigurisht që kur një kryeminister flet për hapje, edhe pse e din që s'mund ta hap vetëm, se me bez gjitha arritjet që kemi këto historike, liri e pavarësi, i kemi bërë me luftën tonë, por edhe me Amerikanët. Pra, Kurti që s'ka bërë kur gjo për këto punë të mëdha, vetëm së një banë, po një probleme kemi, kur a i shtynë proceset vetëm me këtë retorikë, mande kur po i vinë punë gusht, se s'ka Kosova, mjetë e më mbrojt nga Serbia e cila është edhe agresore edhe maja armatosur, se na pastaj Kurti i lutë ndërkomtarët, jo këvor, jo Amerikan, jo Anglezët, mbrojt, si që ndodhi të Banjska. Po. Zoja Tahiri, duhet ndalem pak tek se nacionalistët ose ata që në një farë mënyrë e mbështesin qeverinë Albin Kurtit mund thonë se dakord, njëtin kundështim pati edhe për çështjen e targave, por qeveria e Kosovës e realizoi një drejtë që asaj takonte dhe që në një farë mënyrë i dha një gur plus mozaikut të sovranitetit të Kosovës. E njëjta gjë ishte edhe me çështjen e dinarit që u kundështua nga faktori ndërkombëtar, por tashmë po sigurisht, prandaj po e bëj pyetjen. Pra si targat? Po. Targat janë qështje e vogël, është bërë në kohën time, unë e kam bërë marveshjen, i erdi koha se kalun shumë vite. Që të zbatohet? Dinari nuk është gjithur. Pas taj vim, të temat tjera, në veri, nuk ka gjykata ma të Kosovës. Në kohën time, e qeverive tona nisën gjykatat, në veri, Kurti i dështoj, nuk ka fare sovranitet, pra nuk ka këto që i numrove ti këto në media, ka, por adin ku nuk ka, në teren, pra ndaj edhe ty po të ftoj, si kur që i ftoj çdo gazetar kur bëj biseda si të vetë, urnoni ju lutem, një ditë merë një ekipet, unë po ju them s'ka sovranitet në gjykata, policia e pa regullt, doganat, gjysmake, minoriteti sërb, ilëshoj institucionet, nuk funksionojnë komunat, urnoni njerë, shkoni dhe monitoroni ju,
për mos lanë që Kurti me fjalë me mbush pra suksesin e rrejshëm apo propagandën, se gjoja po bën diçka në veri. E qartë. Kjo është realiteti. Ka patur një deklaratë në fakt edhe nga ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, nga zoti Hovener, i cili ka bërë thirrje Kurtit që të vazhdojë dhe të rikthehet, siç ka deklaruar ai, një marrëveshje ose bashkëpunimi të ngushtë dhe konstruktiv me partnerët ndërkombëtar, ndërsa ka ngritur shqetësimin se disa veprimet e qeverisë së Kosovës e kanë cënuar partneritetin mes dy vendeve, pra mes Kosovës dhe partnerit strategjik Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ju jeni një njohse e mirë dhe diplomacisë, zonja Tahiri. Çfarë fshihet pas mesazheve të tilla, pra, duket në pamje të parë duket një mesazh shumë i fortë. E para, Kosova është e ndëshkuar gati gjatë gjithë vitit. Nga Bashkimi Evropian. Edhe amerikanët. Mas pari amerikanët na ndëshkuan, vetëm ta kujtoj. Kur ishte kohë e zgjedhjeve në veri, amerikanët i thanë Kurtit mbaj zgjedhje, po hyrjen e kryetarëve, me që u bojkotuan nga sërbët, të shkojnë kryetarët në komuna në mënyrë teknike, mos bani manifestime politike, Kurti e bëri të kundërtën dhe ja u rriti iluzione e 2-3 kryetarëve se gjoja janë kryetarë, po zgjedhje ku s'del shumica nuk ka legitimitet. Po. Shikoni në Shqipëri, po du me e lidhë, opozita shumë e fort, po të mos dilnin zgjedhje, a kishë mujtë rama mo me sëndu që shpo sëndon në Shqipërin? Jo. Pra, legitimiteti nuk ishte në veri, dhe qëfar dodi? Me qenë se Kurti e bërit kundërtën me atë që a i thanë Amerikan, në ndëshkuan mas pari bes Amerikanët, me një listë të gjatë ndëshkimesh, pastaj erdi koha e Banskës. Shiko, në Banskë kemi pasë policinë shumë, do thosha, sukseshme në kuptimin e performansës, po vetëm s'kanë mund me bërë gjë pa këforin. E para është kjo. E dyta, erdhëm në situatë, u sulmuam nga Serbia në Banjs, Kosova undëshkua nga Bashkimi Evropian dhe Amerika, Serbia nuk undëshkua. Edhe më lejo, ta shkoj edhe një fakt. Po. Ska dy ditë që presidentja e Kosovës tha, kemi fakte edhe na, tha edhe unë, edhe aleatët, që në Banjs ka qenë i përfshirë Vučići, direkt. Që po ashtu edhe unë dyshoj, për s'kam fakte. Ajo tha, kemi fakte. E pra, në qovë se paskan aleatët fakte e presidentja jonë, atër, pse Serbia e pandëshkuar, po Kosova po vazhdonë e ndëshkuar? A po mund të gjeni ndonjë logjik në këto punë? Jo, po edhe për këtë duhet ta kërkojmë tek qeveria e Kosovës fajin, zonja Tahiri? E kam kërkuar edhe plot, po e kërkojmë. Po qeveria, atëherë kur i kërkojnë opinioni këto, ajo dele kap një tem të vogël në veri, i ka militantat, mjafton që a i ka ngrit pak pluhu në gjërat vogla në veri, Kurti militantat i ka vetëm për një, me jam bajt ISO, ne keni ju në Shqipëri këtë shprejhjen në gjithë. Ata jam bajnë ISO, ma dhe qohen, jo, kritikojnë Amerikën. Militantat e vetëvendosja është parti i lindur pas lutës. Shikoni, këliri ka arë pre Amerikanve dhe neve, LDK-s e UÇK-s. Këta janë, militantët janë që nuk e din historinë, po asë nuk e kanë bërë luftën, prandë e kanë gjetlet. Në qovë se ju thot, Kurti, pra, që është i aftër populizëm shumë i aftë, ata korë, jam bajnë ison. Mirë, po i lëmë këto. Kosova shumë e damtuar nga kjo qeverit, të themë. Pse? E izoluar është plotësisht. Vetëm ta theksoj. Nuk ka ndodhë asë një vizit e lartë e Shteteve Transishme në Kosovë prej janarit. Kryeministri jonë fare s'ka bërë vizita zyrtare jashtë vendit. Pra, Kosova mbeti pa hynë në këshillin e Evropës, apo jo?
Po, po, se dhe qofë me vizitën në Amerikë, e dha një përgjigje për skeptikët që thonin se Albin Kurti nuk shkon dot në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Për këtë ngjarjen partijake, po, për konventën. A ke thirrë ti këtu diplomate me përvojë që kam qenë ministre jashtëm, falni, falni. Marrëdhëniet ndërshtetërore janë marrëdhëniet që i shërben interesit kombëtar të shtetit për t'i promovuar interesat. Marrëdhëniet ndërpartijake, ato janë normale edhe kanë me ekzistu gjithmonë. Jo, të lutem, s'paku, nëse përpyt e përpyt. Jo, unë e kuptoj, po e kam fjallën se kishte... Jo, dakord, nuk po them për rëndësin e vizites, po kishte në Kosovë përfaqësues të opozitës që thonin se Albin Kurti nuk shkon dot fare në Amerikë. Jo për takimin se këtë takoi atje, po për faktin që ai nuk shkon dot fare. Ajo është ai naiviteti që i papari i militantave, bilen nuk ja vlen sonte me pas në debat, edhe unë nuk do të shohim këto debate. E qartë. Pra vetëm të isha them që jemi të izoluar, të ndëshkuar, të sulmuar dhe ende vazhdojnë lojrat, propagandat për gjërat vogla në veri, që edhe ura u bon gjere kretë mediat e këtu marrë me këtë punë, a i qonë me testu me ekipe, ndërkoa para 6 vite e Bashkimi Evropian e ka kryu restaurimin, pas ta i lëshonë këto deklaratat, balonat së provus, duke thanë që e hapun, që është e drejtë, edhe natyrisht që duhet reagoj ambasadori Amerikanë, se në politikë kur bëhet një deklarat, atër nëse je, sidomos nëse je kryeministër, atër detyrohet ambasadorit të tregojë qëndrimin apo Bashkimi Evropian. Pra deri këtu, këto kisha thamë, kështu është situata jo e mirë, por ka diçka e mirë. Po. Demokracia besi ka rotacionin politik vre, pra janë zgjedhjet në shkurt. Po edhe të ju shpresojnë vinë rotacioni, se së është e mundën sa mandate një parti me qenë pushtet. Ndërsa, ky ka pas shansë me ndajt edhe disa mandate, po e dështoj i Kosovën, prandaj po thomë, shpresojmë që rotacioni do të heqë kurti. Zoja Tahiri, duke marë parasysh faktin se drejtuesit më të lartë të Kosovës, edhe presidentja, edhe zëvendës kryeministra dhe ministra jashtme, edhe kryetari kuvendit Konjufca, apo edhe vetë kryeministri, kanë bërë shpesh herë thirrje ose kanë paralajmëruar se Serbia dhe Milan Radojčić po bëhen gati për një sulm tjetër ndaj Kosovës në një pjesë të veriu, siç ndodhi më 24 shtator të vitit kaluar në banjës të Zveçanit. Gjithë ky tension politik, a mund të shfryjë në një farë mënyre në një tjetër sulm dhe duke qenë se ju keni qënë edhe krye diplomate edhe zëvëndës krye ministre e Kosovës. Kujt i shërben fakti që këto thirje bëhen publike, pra që i tregohet publikut që të ketë kujdes sepse një farë mënyre mund të nasulmoj sërish Serbia? Vetëm po bëj analiz. Po, sigurisht, po. Mendoj që Kurti, kure ka njës dialogun, ka menduar që është i letë, se kanë bërë të tjerët. Të tjerët i arritën sukseset e mba në Rambujen, Vjene, në Bruxelles, për në kjo ka mendu letë, po kur hyri dhe i erdhen dështimet si ato figurat e dominos, një pas një i erdhen dështimet, atër a i u detyrua të ndroj strategjin spaku të mbush hapsiren e dështime me betejat vogla, e për të cilat militantat e ti, natyrisht, kanë dëshirë me pak kryeministrinë e tynet që po banë diçka. Që kjo është fatkeqësia e institucionale e Kosovës. E qartë. Zoja Tahiri, shumë kritik të Kurtit në mënyrën se si ai e shikon dialogun dhe sidomos raportet me Serbin, kanë deklaruar se në fakt për te retorikës publike, Albin Kurti dhe Aleksandar Vučić sa i takon politikës i shërben shumë njëri tjetërit. Pra, sigurisht janë kundërshtar, por duke marë parasysh terenet politike dhe mënyrës se si i flasin ata militantëve dhe votuesve të tyre brenda vendit, në fakt sa janë kundër me njëri tjetërin, duke sikur të dy figura politike në Serbi dhe në Kosovë i shërben politikisht brenda vendeve respektive njëri tjetërit. Ju jeni dakord me këtë tezë? Më lejo të them, sa i takon që flasin dhe kanë retorika të dy palët, frikësuse për qytetarët,
sikur si që tha ti Albini Kret, gojen e ka plot me luftë e me tensione. Sa kur nisi lufta në Ukrainë, ky gati e bëri realitet që nesër vjen Kosovë. Lufta, kam qenë edhe disa intervista tek ju. To. Një të mpyt gazetar, apo rezikohet Kosova, a statusia, apo vjen lufta Ukrainë, e të tjera. E edhe Vučići po e ban njëjt, po e man në psikoz qytetar e vend. Vetëm këta dytë kanë një dalim. Cili është dalimi? Vučići po punon për pra ato lojrat që geopolitike që i ka të nxitura nga Rusia, po nxit ndarjen e Bosnis, pra Vučići po punon. Edhe në veri, pra, me gjitha mjetet a i punon, edhe kur ti i pët shkas, edhe kur nuk i pët shkas në veri, a i punon. Në jo kot nuk erdi, so dhe dje shefi i CIA-s në Bosnje e në Serbi. Jo kot nuk erdi. Pse? Sepse man fund, pra, Amerika në fakt CIA që është institucioni kryesor që disponon me informacionin më të sakt se kush janë destabilizuesit e Ballkanit, ndose është ditur edhe dihet që është Serbia destabilizuese numër 1, dhe në Bosnjë ka Republika Srpska, ku është një dodik i vogël, bashkë me Vučićin që është po ashtu i vogël, që komandohen nga Putini. Pra, era parë, kjo vizite William Burns, shefit të CIA-s, si pas mendimin ti, ka rëndësi strategjike, sepse për herë të parë pas një kohë, Amerika dëshmoj që po rikthehet në Balkan, edhe fakti që vizitoj Serbinë e Bosnës, edhe aporosi këtyre dy faktorve destabilizis, që po e shohim, po e dim rolin tuaj destabilizim, po e dim lidhjen me Rusin. Shikoni, prej indolencës apo nga dalsisë bashkimit evropian, në raport me Serbi, në raport me politikave, do të osha ndaluse për destruksionin sërë, po edhe Amerika ka qenë e zbet, që ka ndodhi, filloj Vučići me bërë bashkëpunim hapur me Putinin, jo e qoj shefin e duket shërbimeve të mbrenshme, këtë farë vullimini, Dačići, pra fillun hapur bashkëpunimet, bashkimi evropian beti në retorikat boshe, Amerika nuk ishte mjaft efikase, mendoj që kemi të bëjmë, pra kjo vizit si pas me, karanci strategjike, por edhe historike, pavarësisht që nuk ishte edhe në Kosovë, por mesazh ka edhe për Kosovën, sepse në vizit kishte fokus nga Burnsi edhe për dialogun Kosovë-Sërbi, prandaj doshta do të shohim fillim një epoke të re, ku Serbia pra do të fillon të rimendoj apo të harroj të jetë destruktive, apo nëse kjo nuk do, mendoj që lidhet me qështje globale, sepse jemi në luftën e re të ftoft geopolitike, atër Balkani do të hynë ato kontekste globale. Por kjo vizit për mua e shosë si një mundësi që të ndale turi Vučićit e Putinit. Zona Tahiri, një pyetje të fundit para disa orësh. Fale, kam një pyetje. Po, absolutisht. A përdorni në Shqipëri fjalën turi, më janë dalë turin? Po, sigurisht, po. Sigurisht. Tash mos përdor. Tura vrapi, turi, tura vrapi, e kemi edhe pjesë fjalorit kam përshtypjet. Zona Tahiri, para disa orësh po lexoja disa komente për punën tuaj si krye negociatore dhe më bëri përshtypje që një analist i njohur kishte thënë që nuk ka krye negociatore më të mirë se Edita Tahiri. Një qeveri të nesërme kurdo që të vijë ajo, ndoshta në këtë zgjedhje, ndoshta më vonë. Nëse ju ofrohet sërish që jeni në krye të dialogut
dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Ju do ta pranonit, po them në një qeveri tjetër se nga qeveria Kurti nuk besoj t'ju vi kjo ftesë. Jo, më ka ardhur, ka ardhur. Ka ardhur. Qeverisë jo, më ka ardhur. E para, besh. Po. Unë ja kam dhënë zemrë, mendje, fuqin time, fizike, rinin Kosovës edhe kombit shqiptar. Betem e përkushtuar për ideale kombëtare, pjesën e tyre është edhe mbrojtja e shtetit Kosovës që arritëm me gjak, e me trimri, e me menquri. Pra, kur më jepen detyra për të mbrojtur Kosovën, po nuk më pranoj detyra sa për letër bes. E qatë. Oferta mund tjetë krye negociator, po në qofë se unë nuk kam pushtet në qeveri në kohën e negociatave, nuk mund negocioj. Prandaj të rasti Kurtit, kur ma qoj një emisar për të bërë pjesë në negociata, i thash, kundër jam me bashkëpunu me Kurtin politikisht, sepse së merem vesh, dy ideologi, a i ka lindore ideologjinë, unë jam përëndimore. Sa erdi në pushtet? A i anti-amerikanë, unë erdi... e amerikane. Sa e... Ti them përgjigjen që... Po. I thash, për kundër faktit që a i është anti-amerikanë, dhe unë jam pro-amerikane, edhe një prej autorve që kam ri aliancën Amerikë me Kosovën, e pranoj pse për shkak të Kosovës, por e dua postin krye negociatore dhe zavens krye ministre, nuk shkoj me fol me Serbin pa pushtet, me ken po flas me armikun pa pushtet, kush unë që luftova dhe i imposta bashkë me të tjerët Serbin. Pra e pranoj e kuptove, nëse ka raste të më ofrove krye negociatore dhe me pushtet minimum zavens krye ministre, çdo herë pranoj. Pra që kam forcë, besë mosha po kalon. E qartë, ishte shumë kënaqësi që ju kisha në këtë komunikim të drejtë për drejtë Zonja Tahiri. Kur t'jeni në Tiranë, shpresoj herën tjetër të bëhemi dhe të diskutojmë në studio më gjatë. Në shumë kënaqësi, mirupafshim. Faleminderit që ishit me ne. Ishim me Zonjën Lidia Tahiri, ish zëvendës kryeministre dhe ish kryenegociatore e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë.